U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës, ish sekretari i Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë të Kosovës është arrestuar sot në pikën kufitare Debeli Brieg në Malin e Zi, pasi në veturën e tij janë gjetur rreth 50 kg marijuanë. Mediat atje raportojnë se bëhet fjalë për Burim Recin. Ai është arrestuar në ndyshimin për kryerjen e veprës penale, posedim dhe shpërndarje të lëndëve narkotike. Shtetasi i Kosovës 41 vjeçare me inicialet BR është arrestuar në pikën kufitare Debeli Brieg pasi në automjetin që drejtonte janë gjetur rreth 50 kg marijuan. Në një deklaratë përbashkët të drejtorisë së policisë dhe drejtorisë të tatim pagimeve dhe doganave, thuhet se zyrtarët e tyre gjatë kontrollit të një veture të pasagerëve Audi me targa të Kosovës të drejtuar nga BR, kanë gjetur 7 pako me marijuan në terminalin dalës në Debeli Brieg. Thuhet se BR është arrestuar në ndyshimin për kryerjen e veprës penale të prodhimit, posedimit dhe shpërndarjes së paautorizuar të lëndëve narkotike, masat dhe veprimet e mëtejshme policore prokuroriale, për këtë rast janë në vazhdim e sipër.